7 vjetë dhe rregullisht këtu. Në para 7 vjetë, s'ku mujt me hec, pa i pas dy veta më majt ose me shtanga. Mjeku më ka thonë mu se e di, që ki me me në kolis, për ty s'ka shërim. S'ka shërim. Tani kum një që shto fjalë mas fjalë edhe e marrë. Kur e marrë, tretën ditë, ja ka nisë më bo trupi së kua që ai bari i verdhë. Unë edhe i thash aty me motrave aty, unë thash ma nuj nuk i, se unë po marrë naj farë smuje për tjerave. Aja tha, bëna me thirë mjekun, se këtu mjek s'ka. Me thirë mjekun edhe me vetë. Thash, bën, se thash për këtë të shpia, se thash kë, për mu këta ujë. Edhe mjeku i tha, mos u bë marak, se trupi yt në 100% për merr ilaçin, ti edhe dhe dy ta ki me nga për që të liva. Unë thash, unë me nga, tha ti ki me nga, jo mes, ki me nga. Po fjala e mjeku që shumë ka thonë, kur i kum bo në 6 ditë, ku mujt me hecë që të me shkallë unë s'ku pas shanca që muj mund gjitën. S'ka pas shanca veç me konë në kolis, a mund gjitën, s'ka pas shanca me mund gjitën. So në atje kom krejt në kolis që jeci. Po, që kë ujëro, loqi, edhe sa do më jam kom. Edhe mjeku me mu po që ditët, kur po më sheh, po thot qysh po munësh, hala me hec drita. Mire që kanë thonë pastaj mjekët atje në Suedi kur je shku ti, kur të kanë thonë U i kum kallxue që që të ve, më ka thonë, shko çdo vjet, s'ka problem, mundesh me shkue. Se unë kom benzin që s'muj me punu kur gjë hiç, as me kap një litër ujë vet. Tash pi kapi 10 litra ujë. Qaj është që ti. Mirë. Tha Allahi mas pari edhe këta ujë. Mirë, cili është mesazhi jot për krejt ata të cilët vuajnë për problemit pak a shumë të njëjtë thuajse. Po kush ka probleme me midis, që ky ujë ka shërim. Po duhet mas pari me besue, tani me ardhë. Pa pas besim, s'ka shërim. Që ki pa dhe një kokër, kur të pish, duhet me pas besim që atë kokër, tani me pije. Që s'ki s'ka shërim. Mas pa duhet besu Allahit, tani, Zoti më ka qu që të dhe, sot jem shëru, sot jem kom.